Përfaqësues të fundit shqiptaro-amerikan të zhvillimit kanë mbritur këtë të premte në qytetin e Vlorës, ku kanë inspektuar nga afër punimet e cilat përkryhen për qendrën historike, një investim ky i përbashkët prej 11 milion euro financimi i qeverisë shqiptare dhe fondit shqiptaro-amerikan të sipërmarrjeve që do të shkojë për restaurimin e zonës. Përfaqësues të fondit dhe krye i bashkisë Dritan Leli kanë inspektuar nga afër të gjithë zonën, godinat në restaurim ato të cilat do të restaurohen, si dhe objektet të cilat janë nështrua shembjes. Gjatë inspektimit nuk kanë munguar dhe komunikimet me banorët e zonës. Në qendrën historike po punohet paralelisht në disa drejtime, në restaurime sipër janë 8 objekte, ndërkohë që në total do të restaurojnë 60 të tilla, ndërkohë që prej 2 javësh ka filluar dhe puna për shembjen e fasadave apo dhe kateve të treta, tek ato objekte të cilat pengojnë realizimin konkret të projektit. Mësohet se gjithë zona do të kthehet në identitet, ashtu si kurse ka qenë më herët. Ky projekt po zbatohet në zemër të qytetit, aty ku e nderuan identitetin, gjurmët e ndërtimeve të fund shekullit të 19 dhe të fillimit të shekullit të 20. Do t'i nështrojnë restaurimit rruga Justin Godar, ish pazari, lagja e brenjve, klubi Laboria dhe ish sinagoga, xhamia e tabakëve, me madhja qytetit e të tjerë. Vlora dhe kjo qendër historike të mëson se diversiteti dhe bashkëtesa e kulturave dhe feve është pjesë e përditshmërisë dhe historisë. Ky projekt është bërë i mundur falë bashkëpunimit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, sipas të njëjtit model me të cilin është punuar për rrjedhimin e pazarit të Korçës, Krujës dhe Gjirokastrës.